dami kryesor që shkaktu vendit është zgjedhja e thasit president. Sepse është zgjedhur një njeri i cili ka gjasa shumë mëdha që vendin ta le pa president e të përfundojnë në gjykatën speciale. Si i akuzuan? Vazhdon të jetë terren spekulativ si, për këtë konflikt që nuk, 2 vjet. Nuk është bash terren spekulativ, sepse gjithë hetimi i prokurisë speciale është i bazuar në një raport i cili është publik. Aty kemi përgjegjësinë politike dhe përgjegjësinë individuale. Përgjegjësia politike normalisht bie mbi zotin Thaçi si liderin e subjektit politik dhe bie mbi zotin Veseli si udhëheqës i një strukture sekrete e cila ka funksionuar në kuadër të Partisë Demokratike të Kosovës. Pra, domi parë që u ka shkaktuar vendit është zgjedhja e Thaçit president në këto rrethana, duke ditë që unë po mendoj kështu. Jo, e kam qartë. Duke ditë që ka gjasa të mëdha që të përfundoj në Hagë si akuzum, ndoshta edhe si udhëheqës i një strukture kriminale, e cila ka kidnapu njerëz, ka vrarë njerëz, ka vrarë civil, shqiptar, serb, rom, kundërshtar politik dhe venit të balafaqohet me një imazh ekstra të dëmtuar për shkak të akuzave të mundshme që mund të përfshijnë kreun e shtetit. Kjo është ajo që mendoj unë.